Dalin disa rezultate në TikTok sipas disa djemve që bëjnë pa diskutim rezultate të cilat mendojnë që mund të jenë të pritshme të arrira nga të gjithë. Ndërkohë ditën e sot me Dr. Mario, i cili jeton në Amerikë, ka bërë një sondazh për sa I përket Big Brother VIP Albania. Ai ka treguar më herët se sipas mendimit të publikut, cili mendon se mund të fitojë Big Brother VIP Albania? Luizi apo të tjerë? Dhe nga 1500 persona që kanë votuar, 82% e tyre kanë votuar pro Luizit. Pjesa tjetër ka menduar për banorët të tjerë. Atëherë, lind pyetja, thot doktori, nëse merre në konsiderat të gjitha pyetjet e publikut dhe mendimi I publikut, do të thotë që Luizi është pretendenti kryesor dhe I vetëm për të fituar Big Brother VIP Albania 2.